Gjuhë Ministria Drejtësisë lidhur me listën e likuidatorëve. Datorisht do të caktohet një likuidator i cili sipas kërkesave ligjore dhe përcaktimeve ligjore, por paralelisht sipas kërkesave ligjore ka edhe një agjenci të menaxhimit të pasurive të sekuestruara që funksionon në këto raste dhe me kërkesën e prokurorisë Tiranës ka bërë sekuestrimin e llogarive bankare 10 milion euro që është komunikuar që kanë qenë llogaritë tyre. Ndërkohë që vetë prokuroria për ta pasur procesin ligjor të kompletuar ka bërë dhe një kërkesë tjetër për të sekuestruar të gjithë asetet përveç llogarive. Në rast se kompania e administrimit të pasurive sekuestruara merr në administrim dhe un kam folur me ministrin e Brendshëm në mirëkuptim shumë mirë, ka dërguar drejtorin e kësaj agjencie në zyrën time dhe kemi bërë një takim si grup pune dhe paralelisht nëse do të konkludohet me vendim gjykate që do të marrin dhe asetet, kjo kompania administrimit pasurive sekuestruara nën Ministrinë e Drejtësisë, atëherë administrimin do ta bëjnë ata në bashkëpunim me grupin e punës që kemi ngritur ne si Bankë Shqipërie dhe do të vazhdojë procesi i ndjekjes kredive dhe do të shihet rast pas rasti pasaj çdo kredimarës nëse i është bërë një padrejtësi, nëse nuk është respektuar një vendim kontrate, gjithçka do të ndiqet. Një problematika më e madhe ka të bëjë me vendimet, me rastet që kanë vendime gjykatash. Vendimet e gjykatave nuk mund t'i sfidojmë dot. Ato do duhet t'i adresohemi, por do duhet që ne t'i këshillojmë. Dhe në rastet e ankesave, po i këshillojmë klientët, por dhe në rastet e më përparshme, kjo është problematika që nëse ka një vendim gjykatë dhe përmbarusi shkon pas vendimit gjykatës, Banka Qendrore, por dhe Ministria e Drejtësisë ka të vështirë, nuk ndërhyet, gjykatat janë të pavarura, kjo është problematika, por gjithsesi në procesin e administrimit dhe likuidimit, rëndësia që ne të kemi durimin dhe dëshirën e mirë për t'i trajtuar gjithë konsumatorët me durim dhe për t'i ndjekur pasaj deri në zgjidhjen e problemeve tyre. Duhet kuptuar që ka shtresa vulnerabël që nuk kanë mundësi të paguajnë kredin, pavarësisht që është detyrim titull ekzekutiv, detyrim ligjor, por ka edhe shumë personazhe të cilat nuk duan të paguajnë. Kanë mundësi ligjore dhe s'duan të paguajnë. Në këto raste, natyrisht detyrimi duhet paguar edhe që manipulojnë ose lozin me kallëzime, me lojra ligjore për të shmangur pagesën, ky është standard në të gjithë botën. Gjithsesi, ky është procesi që ne do të ndjekim. A lidhur me pyetjen tjetër, ai ka shitur bashkëtorët e juaj për të folur me kredit këqija, a ka konflikt interesi bashkëtorët e juaj detyrueshë niveli 2 prej kohësh që duhet detyr. Atëherë bashkëtorja ime punon që nga viti 2001 pranë një banke niveli 2, s'po ja përmend emrin, është nuk është as drejtoresh banke, është përgjegjëse një sektori, menaxhere një sektori, nuk ka ndryshuar pozicionin që ka pasur që nga emërimi im në pozicionin si guvernator, ka të njëjtin pozicion që ka pasur, kjo mund të verifikohet lehtë. Nuk ka përfituar shtesë pagë dhe kjo mund të përfitohet lehtë, pra nuk ka marrë asnjë përfitim funksional. Ka 23 vjetë që nga viti 2001, tani ne si bankierë që jemi dhe gratë në përbanga do i gjejmë, se të shikë brena profesionit, dhe këpëton se gjesha do të doktoresh, e gjeda aty në bankë, u martuam, nga puna se e gjdo të se do shqem ka lamaj do i